Gjykata Shkodrës e ka vlerësuar të lidhshëm dalimin e 25 vjeçarit Shkëlqen Xhenja, duke i dhënë masën e sigurisë arrest me burg. I riu i ndaluar si autor i dyshuar i plagosjes së fluturave Muçës, mesditën e 18 shkurtit, në lagjin rus të vetmet fjalë që shqiptoi përpara trupës gjykuese, të kryesuar nga Irida Kaseria, ishte kërkesa për lirim, pasi jam kapur padrejtisht sa Xhenja. Avokati mbrojtës ka theksuar se as prokuroria, as policia nuk disponojnë asnjë provë që implikojnë në krim të riun, i cili kishte një muaj që ishte liruar nga burgu i Burrelit, pasi kishte përfituar nga amnistia, ku kishte qenë i dënuar me 4 vite e 8 muaj për marrëdhënie seksuale me të mitura. Ky ndalim është krejtësisht i paligjshëm, i pa mbështetur në asnjë provë shkresore, apo qoftë në një indicie përkatëse, që të lidh fajësinë me të ndaluarin Shkëlqen Xhenja. Ligji penal procedural ka mirë përcaktuar kushtet dhe rrethana kur mund të ndalohet dhe kur mund të vendoset një mas sigurimi për një person të dyshuar. Pra, në çdo rast, në çdo moment duhet të ketë dyshime të bazuara në ligj dhe prova. Alibit nuk ekzistojnë në proces penal. Sipas pretendimit të organit akuzës, dyshohet se plagosja 49 vjeçares ka lidhje me kunatën e saj, Sadetin Sula, i cili dyshohet se ka vrarë bashkëshorten e tij në prill të 2016-s. Prokuroria dyshon se familja Sula ka porositur vrasës me pagesë dhe Muça është qelluar pasi ajo dhe bashkëshorti kanë marrë kujdestarinë e fëmijëve të çiftet. Organi akuzës thot se dëshmitë e dhëna nga Iriu mbi vendodhjen e tij ditën e ngjarjes nuk përputhen me pamjet filmike të siguruara, por edhe dëshmitë e afërmve të ti që ai ka deklaruar se ndodhej me ta. Gjithashtu, ati është konstatuar një plak në këmbë që pas ekspertizës mjekësore rezulton e ndodhur në harkun kohor të 48 orëve të ngjarjes e jo për një javë, siç ai kishte deklaruar se e ka marrë nga rrëzimi në zonën ku banon. Flutura Muçaj u qellua disa herë me pistolet nga një person i maskuar brenda një dyqani ku edhe punonte. Plumbi e ka prekur në kofshën e djathtë dhe ajo ndodhet jashtë rrezikut për jetën.